Sekretari i përgjithshëm i OSB-s Laberto Zanier miratoi 20.000 euro donacion nga fondi humanitar i organizatës për ndihmë të shpejtë të rajoneve më të prekura nga vërshimet në Shkup dhe Tetov. Ndihma, vegla dhe materiale të nevojshme do të dorëzohen përmes misionit të OSB-s në Shkup. Misioni tani ka ndarë generator për energji elektrike dhe dritadore dhe organizon ekipe pune të vullnetarve nga personeli i tij për të ndihmuar në largimin e mbetjeve dhe baltës. Blosom Fondi vullnetarëve të misionit të OSB-s në Shkup gjithashtu donoi 1500 euro. Në këto momente të vështira ne jemi afër qytetarëve të këtij vendi dhe shpresojmë se mbështetja dhe solidariteti i OSB-s dhe bashkësive ndërkombëtare do të kontribuojë për kthimin e shpejtë të kushteve normale për jetesë në rajonet e prekura, tha zëvendës shefi i misionit të OSB-s në Shkup, Steven Davis. Ai theksoi se misioni OSB-s në Shkup do të vazhdojë të punojë dhe sigurojë mbështetje ku është e mundur, duke bashkëpunuar me autoritetet lokale, organizatat, rajonet e prekura dhe partnerët e tyre ndërkombëtar.